kushtetuese për lista të hapura dhe për të penguar koalicionet parazgjedhore. 15 qershorin nuk do t'i gjejnë ndezur motorët e autobusëve, rritja e numrit të prekurve me Covid-19 bëri që qeveria të shtyjë me një javë vendimin për hapjen e transportit publik. Një ditë pas atentatit mafioz nga hekur ambillës në Tiranë, policia ende nuk ka arritur në gjurmët e autorëve të dyshuar. Nga burgu për jetë në Angli për vrasje 40 vjeçari mundi të fitonte liri në 2019 pas vendimeve korruptive të gjyqtares Enkelejda Hoxha. Me kapuç dhe biçiklet, Franci Alimi është vetëm 28 vjeç dhe duket në videon e policisë duke i vënë tritolin lokalit pranë gjimnazit Petroniri në Tiranë, por ka përfunduar në prangat e policisë. 31 raste me Covid dhe një viktim gjatë 24 orëve të fundit, për shifrat alarmuese më të larta dhe në vetë kulmin e pandemisë, Partia Demokratike bën përgjigje se Manastirliun dhe kërkon ndërheqjen e saj. Një grup maturantësh protestuan për pyetjet absurde sipas tyre në testin e gjuhës shqipe, ndërsa kërcënojnë se do të bojkotojnë provimet e tjera. Ministrja Shahini e quan protestën të nxitur nga opozita, ndërsa u theksua se nuk do të ketë rivlerësim testi. Vetëm 5 kilometra larg Lezhës, fshati Mërqi jeton si në epokën e mesjetës pa rrugë pa ujë, banorët vuajnë edhe mungesën e ujit të pishëm. Report Televizion filmon për herë të parë një qytetërim antik në Belç në zonën e Rasës. Një banor që punonte tokën për kultivimin e duhanit hasi në rrënojat e tërmës romake, ku tashmë është vënë në dieni edhe Instituti i Arkeologjisë. Shkrimtari Ismail Kadare është vlerësuar si prozatori më i mirë në letërsinë ballkanike për vitin 2020 për kontributin e madh që ka në zhvillimin e letërsisë përmes temave lokale dhe universale. I shohim në mënyrë më të zëruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa do të ndalemi fillimisht tek përfundimi i tryezës për reformën zgjedhore që ka sjellë të tjera zhvillime në politikën shqiptare në luftën që po bëhet për ta miratuar këtë formë në kuvend pasi pati një dakordsi mes palëve të mëdha. Opozita parlamentare kërkon që Rudina Hajdari të mos jetë më pjesë e kësaj tryeze dhe në vend të saj të vendoset Mysli Murizi. Në përfundim kanë folur për mediat dhe përfaqësues të rëndësishëm të opozitës parlamentare si zoti Murizi e zonja Hajdari, por gjithashtu edhe përfaqësuesi socialist dhe Damian Gjiknuri. Ne kërkojmë hapjen e listave dhe jemi në sinkron plot me çfarë kemi kërkuar prej 15 muajsh. Rishikim të nenit 68 dhe 64 të kushtetutës. Pjesën tjetër ftojmë çdo subjekt politik, brenda dhe jashtë kuvendit, të ulet në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe të merremi pasi të ndryshojë kushtetuta për të hapin listat për qytetarë shqiptar, të diskutojmë nen pas neni kodin zgjedhor, duke u nisur nga rekomandimet e SBO-dit. Kemi kërkuar zëvendësohet Zoja Hajdari, vullneti 8 deputetëve të grupit parlamentar, po, dhe mbështetjet plot të 2 grupeve tjera parlamentare të opozitare, por jo vetëm, edhe deputetët pavarur, që bashkëkryetar i kësaj reforme zgjedhore, në vend të zonjës Rudina Hajdari, të jetë zoti Mysli Murizi. Dhe besoj që të njëjtën tjetër do të kemi votim në seancë, siç parashikon rregulloria e kuvendit. Ajo që është e rëndësishme për gjithë ne si opozitë parlamentare është fakti që ne kemi shpallur si luftë kryesore për t'ja arritur dhe për t'ja dalë mban në këtë Komision për Reformë Zgjedhore dhe në vijim, pikërisht ndryshimin e sistemit dhe hapjen e listave. Dhe besoj fort që ne do të shkojmë deri në fund. Ne jemi një parti që i qëndrojmë marrëveshjeve dhe ne nuk mund të bëhemi palë në shkelje të marrëveshjeve. Megjithatë, kjo është një çështje që do shikojmë, ne do bëjmë çmos që ajo paket të kaloj, unë nuk mund të parashikoj se çfarë ngjarje do ndodhin për gjëra që si kam kontroll. Majoranca votat e saj i ka të plota, ne do mundohemi të bindim çdo antar tjetër të parlamentit që kjo paket është shumë e rëndësishme, është dobi shqiptarëve dhe nga ana tjetër, çështja e sistemit zgjedhor është një çështje që mbetet akoma e hapur dhe që kemi rënë dakord për ta trajtuar në një fazë të dytë. Reklamat politike në media do të vazhdojnë të jenë pjesë e kodit të ri zgjedhor. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financimet për partitë politike, ndërsa paratë që do të merren nga privatët do të jenë të kufizuara. Këto janë 2 pikat për të cilat palët politike kanë rënë dakord në mbledhjen e fundit të Këshillit Politik, ndërsa janë njoftuar se të hënën drafti përfundimtar do të jetë gati. Puna e Këshillit Politik ende nuk ka përfunduar. Sfida e tyre radhës është të realizojnë draftin e reformës zgjedhore për t'ia dorëzuar Kuvendit të Shqipërisë. Palët rënë dakord në mbledhjen e sotme për ta pasur këtë draft në fillim të javës që vjen. Ditën e ënë
Këshilli politik do të ketë përpara dokumentin e plot me amendamentin në kodin zgjedhor për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare dhe adresim të plot dakordësisë pesëqershorit. Në fokus të takimit të sotëm ishin çështjet si financimi i partive politike dhe roli i medias në fushatat zgjedhore. Palët rënë dakord që reklamat politike gjatë fushatës zgjedhore të mos hiqen, me argumentin se nuk jemi në kushtet për t'i ndaluar ato. Do të lejohen reklamat politike, pavarësisht se ka pas një rekomandim të Këshillit të Evropës. Mendojmë që akoma nuk jemi në kushtet që të ndalojmë reklamat politike, kështu që reklamat politike do të jenë pjesë e kodit zgjedhor. Një tjetër pikë që ka marrë bekimin e dy partive më të mëdha në vend është dhe përfitimi më shumë parave nga taksa paguesit shqiptar për fushatat elektorale, por ka ndryshuar dhe financimi nga privati, pasi partitë do të jenë të kufizuara. Ato nuk mund të marrin më shumë se 3 fishi nga shuma që u ka përcaktuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financimet për partitë dhe tavani do të jetë në raportin 1:3, pra 3 herë më shumë se sa buxheti që do të marrin nga buxheti i shtetit, partitë do të jetë tavani për financimet private. Ndërsa Rudina Hajdari duket se nuk është mjaftuar me dakordsinë mes palëve për të pasur identifikim biometrik në zgjedhje. Pas mbledhjes së sotme, ajo kërkoi që edhe numërimi të jetë elektronik. Nëse do aplikojmë teknologjinë, ne duhet të jemi të drejtë me votuesit shqiptar dhe të numërojmë votat në mënyrë të drejtë. Dhe pse jo të shikojmë mundësinë e numërimit elektronik. Edhe kjo duhet të jetë një propozim tjetër. Ditën e hënë pritet një tjetër takim mes përfaqësuesve politik. Ndryshimi i sistemit zgjedhor mbetet ende në planet afatgjata të palëve politike. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka komentuar largimin nga Gjykata e Lartë dhe Këshilli i Emërimeve në Drejtësi për Ardian Dvoranin, duke e quajtur atë një vendim pozitiv por të vonuar. Ilir Meta ka zbuluar se presidenca po investigon edhe trafikun e emigrantëve nga vendet e luftës që kalojnë në Shqipëri, pas ankesave që ky institucion sipas tij ka marrë nga qytetarët. Me tone të ftohta e priti vendimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor ndaj Ardian Dvoranit. Vendimi i djeshëm në vlerësimin tim është i vonuar, po sidoqoftë është pozitiv dhe krijon mundësi për të ruajtur integritetin e institucioneve të reja të drejtësisë. E njëjta ftohtësi e karakterizoi presidentin e Republikës edhe në deklaratat ndaj kërkesave të opozitës parlamentare, ndonse këto të fundit vazhdon ta llogarisë të paligjshme. Ju kujtoj që pavarësisht nga zëvendësimet, të cilat kanë qenë të paprecedenta dhe kundërshtime kushtetutën me kodin, edhe largimi ka qenë pa precedent në mënyrë kolektive, të kemi vetëm një parlament, ku politika bëhet parlament, ku dialogu bëhet në parlament, ku konsensi bëhet në parlament. Dhe të mos harrojmë që kjo marrëveshje, që është një merit e veçantë dhe e angazhimit dhe përpjekjeve në nivelet më të larta të partnerëve tanë, kështu që unë mezi po pres që ajo të vi këtu dhe unë ta firmos me njëherë. Nuk e ka me kaq ngutë firmosjen e dekretimit të zgjedhjeve në bashkitë ku kryetarët janë larguar si të prekur nga dekriminalizimi. Nuk kemi një vendim të gjykatës kushtetuese mbi legitimitetin apo kushtetutshmërinë e zgjedhjeve të fundit të vendore. Megjithatë, në rast se gjitha palët do të arrinin në një marrëveshje politike, gjithë përfshirëse, dhe kjo do të mbështete edhe nga komuniteti ndërkombëtar, dhe do të ishte pa kritikueshme, nuk do të përpiqesha të besha bllokues. Përsa i përket çështjes së emigrantëve nga vendet arabe, kreu i shtetit nuk pranoi të japë shumë informacion, por garantoi se investigimet kanë nisur. Socialistët dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha kanë festuar ditën e sotme ditëlindjet respektive. 29 vjeç bëri Partia Socialiste, ndërsa 46 kreu i Demokratëve. Ky keq informim dashakeqës kanë çfarë të festojnë çdo 12 qershor Edi Rama dhe Lulzim Basha. Kreu Demokrat këtë vit, fik 46 qirinjt e ditëlindjes së tij. Ndërsa kundërshtari politik ka zgjedhur vargjet e Charles Bukovskit të urojë ditëlindjen e partisë së tij.
Your life is your life. Dikur e njihej si Partia e Punës së Shqipërisë. Në vitin 1991, Kongresi i dha një emër të ri, që do ta shoqëronte prej 29 vitesh, Partia Socialiste e Shqipërisë. It may not be much light, but will offer you chances. Emri i kësaj partie lidhet ngushtë me liderin e saj që e drejtoi deri në vitin 2005 kur dha dorëheqjen, Fatosnanon. Stafetën e mori ai që udhëheqet e sot, Edi Rama. And you do it, despite rejection and the worst odds. Nëpërmjet kësaj videoje, kryesocialisti dhe kryeministri Rama tregon se partia ka pasur shkëlqime errënie, por sipas tij, kurrë nuk e ka bërë gabimin e cënimit të interesit kombëtar dhe gjithnjë ka ditur të ripërtërihet në rrugën e një ideje të madhe e të shumë punëve për Shqipërinë që vazhdon. Do it. Do it. Do it. Do it. All the way. All the way. E në këtë ditë, ai që nuk ka harruar të dërgojë urime në të dyja selit është presidenti Ilir Meta. Dhe shpresoj të jetë edhe ditë reflektimi edhe për ata që drejtojnë sot edhe për të gjithë të tjerë. Faleminderit, mirupafshim. Po, padyshim që kam nisur një urim edhe një shishe verë dhe shpresoj që dhe i ta kaloj gëzuar edhe dy palët të reflektojnë dhe të na japin marrëveshje të tjera që i shërbejnë plotësimit të 15 kushte. Faleminderit. Ndërsa kryebashkiaku Erion Veliaj, në mesazhin e tij dedikuar Partisë Socialiste, e çmon si forcën që nuk ka rreshtur asnjë çast së punuari për të gjithë vendin. Ndërkaq që zëvendës ministre e Shëndetësisë Mira Rakacolli, njëkohësisht drejtuese e Komitetit të Ekspertëve, ka deklaruar se transporti publik nuk do të hapet me 15 qershor siç ishte parashikuar për shkak të shifrave të ditëve të fundit, por do të shtyhet me një javë, ndërkaq ajo ka deklaruar se pavarësisht situatës nuk do të ketë një strategji pas në rihapje, çka do të thotë se sipas saj situata është nën kontroll. Komiteti teknik vlerëson se situata është krejtësisht e kontrolluar. Por sa më sipër, kemi vendosur që të mos ketë kthim mbrapa në strategjinë e rihapjes. Por, për më shumë siguri, kemi vendosur që të shtyhet për të paktën një javë hapja e transportit publik si një shërbim që vlerësohet me një risk shumë të lartë në këtë situatë epidemiologjike. Por edhe sikur Ministria e Shëndetësisë të ishte gati, duket se shoqatat e transportit nuk do të ndiznin më 15 qershor motorët e urbanëve të tyre, çfarë deklaruan në protestën e paradites se ndjekim tani së bashku. Transporti publik u mbyll më 12 mars për të ndaluar përhapjen e Covid-19, por ende nuk është e qartë se kur do të rifillojë përsëri. Shoqatat e transportit publik refuzuan të rifillojnë punë me 15 qershor, kur është vendosur dhe dhënë leja për rifillimin e këtij aktiviteti. Më 15 qershor ditën e hënë pritet të fillojë transporti publik, por me sa duket kjo do të jetë e pamundur, për shkak se shoqatat e transportit publik kanë marrë vendim për të mos rifilluar aktivitetin e tyre, deri në momentin që do të plotësohen kërkesat që ata kanë. Deklarojmë se subjektet e transportit publik qytetas, rreth qytetas dhe ndër qytetas, në çdo datë që mund të urdhërohet rifillimi i këtij shërbimi, do të refuzojnë kategorikisht shërbimin në linjat përkatëse në nivel kombëtar. Fillimisht është diskutuar për transport publik falas, pra për të ofruar transport publik për të gjithë pasagjerët, për të gjitha kategoritë e udhëtarëve gjatë kohës së pandemisë, të garantuar nëpërmjet financimeve të organeve qendrore dhe vendore përgjegjëse, është propozuar organeve vendimarrëse subvencionimi i të ardhurave të munguara për subjekte transportuese si pasojë e kufizimit nga protokolli i sigurisë, heqja e akcizës dhe taksave të karburantit, zbritja e TVSH-s në shitje nga 20% në 0% për vitin 2020 dhe rikthimin në nivelin 6% siç vijon sektori i hotelërisë turizmit, rimbursimi në burim i kategorive të personave të cilët e përfitojnë transportin sot pa pagesë. Është e pamundur ruajtja e distancës nëse urbanët qarkullojnë me 70% të kapacitetit. Ata sqaruan se distanca mund të respektohet
vetëm me 25% të kapacitetit. Që të ruhet distanca prej 1.5 metra është 25% kapacitet. Shoqatat kanë protestuar përpara Ministrisë së Infrastrukturës për kërkesat e tyre, por nuk kanë marrë një përgjigje për plotësim. Deri më tani, qeveria ka marrë vendim për t'u falë taksa dhe tarifat vendore, si dhe merr përsipër 100% shpenzimin e zbritshëm të tyre. Akciza që paguajnë urbanët dhe që kërkojnë të hiqet është 37 lekë për litër. Tre protokolle do të zbatohen për transportin publik që zyrtarisht duhet të rifillojë të hënën. Në protokollin për transportin qytetas, thuhet se qytetarët në autobus duhet të respektojnë distancën 1 metër, përveç atyre që janë nga një familje, pra nuk ka një numër të përcaktuar se sa pasagjerë lejohen. Po ashtu, qytetarët duhet të jenë të pajisur me maska, doreza dhe në momentin që udhëtarët presin autobusin, duhet të respektojnë distancimin social për 1 metër. Edhe drejtuesi automjeti duhet të jetë i pajisur me maskë mbrojtëse e doreza dhe mjetet e operimit të dezinfektohen çdo ditë në ambientet të subjektit të licencuar nën monitorimin e bashkisë, si dhe duhet të pajisen me dezinfektant me bazë alkooli. Në urban duhet të vendosen postera për respektimin e rregullave të higjienës të rekomanduara nga OBSH, të vendosura në vende të dukshme për udhëtarët, si dhe të bëhet ajrimi i ambienteve të brendshme të mjetit, duke mbajtur dritaret hapur përgjatë gjithë kohës së udhëtimit. Masat e sigurisë janë të rrepta, por fatorinat do të vijojnë punën. Këtu ngrihet edhe një pikpyetje për ruajtjen e distancimit social, ndërsa për transportin ndërqytetas, krahas këtyre masave është vendosur të kenë pasagjer vetëm 70% të kapacitetit të mjetit dhe udhëtarët të ulen në mënyrë diagonale. Hipja dhe zbritja e udhëtarëve duhet të bëhet në dyert të ndryshme të mjetit. Për udhëtarët që shfaqin simptoma të COVID-19, duhet të njoftohet urgjenca kombëtare, si dhe duhet të bëhet dezinfektimi i terminaleve dhe stacioneve çdo ditë nga Bashkia Përkatëse. Të njëjtat rregulla do të zbatohen edhe për transportin rreth qytetës. Teksa protesta e shoqatës së transportit nuk ishte e vetmja protestë për arritjen e sotme, sepse edhe maturantët u ngritën në një protestë për shkak se kishin pak kënaqësi me testimin e letërsisë. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i ministres së arsimit Besa Shahini, e cila tha se protesta e tyre është nxitur nga opozita. Testi ishte i nxituar, por nuk do të ketë rivlerësim të tij. Maturantët u mblodhen këtë të premte përpara Ministrisë së Arsimit për të protestuar për provimin e gjuhës shqipe që dhanë një ditë më parë. Sipas tyre, provimi kishte nivel të lartë vështirësie dhe paraqitën kërkesat e tyre. Rishikim tezës dhe një tezë siç ishte në testin model. Testi model ishte shumë ndryshe nga testi që na parashtrua dje. Të dilin përgjigjet brenda ditës dhe nuk kanë dashur siç dalin çdo vit. Ne duam të dimë se cilat janë përgjigjet. Ne kërkojmë që të ulet pragu i vlerësimit, të bëhet një vlerësim relativ, jo absolut, dhe të jetë pra një vlerësim mirëdashës ndaj atyre maturantëve që kanë kaluar 2 tërmete dhe një pandemi. Pavarësisht se jemi ende në shifra të larta të rasteve me Covid, maturantët vijuan grumbullimin pa maska. Ndërkohë që nuk merrin përgjigje për kërkesat e tyre, situata agravoi duke hedhur vesë në drejtim të ministrisë. Për shkak të maturantëve që qëndruan për orë të tëra para ministrisë, drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore, Rezana Vrapi, doli në një deklaratë ku shpreh se nuk do të ketë rivlerësim të testit, por në 2 provimet e radhës do të ketë 30 minuta kohë më shumë. Nuk ka mundësi rivlerësimi për arsye sepse testi nuk ka asnjë gabim shkencor, nuk ka asnjë pyetje për cilën ne duhet ta heqim po themi nga testi, nuk ka të tilla, dhe unë nuk di që të një ndrejtuar me një pyetje të tillë që kjo është gabim. Nuk kam asnjë pretendim të tillë. Por ju thosha për shpërndarjen e pikëve. Nëse ka grupe të caktuara pyetjesh, të cilat ne kemi llogaritur që të zgjidhen nga rreth 4 deri në 5% e popullatës, por janë zgjidhur me më pak, atëherë këtu ne bëjmë një rishikim të peshave për intervalet e pikëve, për shembull midis 9-s dhe 10-s. Ndonse nuk doli para maturantëve, Ministri i Arsimit Besa Shahini reagoi përmes një statusi në Facebook, duke akuzuar opozitën se qëndron pas maturantëve që po protestojnë kundër testit të gjuhës shqipe. Maturantët do të mblidhen sërish ditën e shtunë në orën 11 para Ministrisë së Arsimit dhe kanë paralajmëruar bojkot të 2 provimeve të mbetura të maturës shtetërore, nëse nuk do të plotësohen kërkesat e tyre. Një 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën tek spitali infektiv, duke rritur edhe më tej numrin e personave që fatkeqësisht humbin betejën me COVID-19 në vendin tonë, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë e testimeve të kryera, janë konfirmuar edhe 31 raste të reja. Më pak raste se një ditë më parë, por më shumë viktima se dje. Janë këto të dhënat e fundit për situatën e koronavirus në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar COVID-19.
31 raste kanë rezultuar pozitive me Covid. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë në spitalin infektiv një pacient 71 vjeçar nga Durrësi, i shtruar prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacient, 7 për të cilëve janë në terapi intensive. Në vendin ton, aktualisht janë 346 persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë, ku ka edhe transmetime komunitare. Në Shkodër janë 4 raste me Covid, një në Malësi të Madhe dhe 6 në Puk, duke e quar në 11 numër në total në 24 orët e fundit. Në Belqë janë shënuar 2 raste të reja në Nebi, të cilët janë infektuar në Tiranë pasi kanë qenë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Aktualisht janë vetë karantinuar në shtëpi. Në Durrës një punonjës policie rezultoi pozitiv për herë të dytë, duke infektuar edhe gruan. Edhe Kruja vazhdon të ketë infektuar nga fasonerit, ndërkohë që testimet vazhdojnë. E gjithë kjo situatë kërkon që të mos neglizhohen masat e sigurisë, paralajmëron Ministria e Shëndetësisë. Është shumë e rëndësishme që në luftën kundër Covid jemi të gjithë bashkë. Për bilancin e rritur në viktima e të prekur me Covid-19, Partia Demokratike bën përgjegjëse Ministren e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu dhe kërkon ndërheqjen e saj, ndërsa QSUT-ja mbetet një vatër e nxehtë. Shifrat e ditëve të fundit me një shtim të ndjeshëm të numrit të infektimit të personelit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kthimi i shërbimeve mjekësore nga qendra trajtuese mjekësuese në burim infektimi mbar kombëtar është tregues më shumë se gjithçka i një keq menaxhimi të kësaj situate. Kjo situatë çoi apo do të çojë në mbyllje të disa shërbimeve në QSUT, që do të thotë që shumë mjekë të nderuar tanët të mos ofrojnë kujdesin dhe ekspertizën e tyre. Duhet hequr dorë nga propaganda me Facebook, nga kërcënimet për rikthim të karantinës apo masave izoluese, të merren masa urgjente që spitalet, qendrat shëndetësore, çdo pjesë e sistemit shëndetësor të mos jetë vatër infeksioni për popullatën. Të mbrojmë personelin mjekësor, mbrojmë atë, mbrojmë veten. Ndërkaq, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ditën e djeshme ka paralajmëruar rikthim karantine nëse qytetarët nuk i respektojnë masat e përcaktuara nga autoritetet dhe për këtë pyetje ne kemi shtruar sot sondazhin e ditës në sondazh.tv tek shqiptarja.com dhe Report Televizion. Deri në këtë moment 54.7% e votuesve nuk janë dakord me rikthimin e karantinës, 35.2% janë dakord, ndërsa izolim të pjesëshëm kërkojnë 10.1%. Klikoni në çdo kohë tek sondazh.tv dhe jepni verdiktin tuaj. Ndërsa në këtë momente do të flasim për informacionet nga aktualiteti ku publikohen pamjet e vendosjes së territorit ditën e djeshme tek lokali afër gjimnazit Petronini Luarasi tek lagja dëshmorët e 4 shkurtit në pronësi të Arben Koçollarit, ndërsa arrestohet autori i kësaj ngjarje Franci Alimi, 28 vjeç, me banim në Tiranë. Teksa jeni duke ndjekur këto pamje, japen informacionet se në videon e publikuar nga Report Televizion shihet i riu teksa në orën 3:30 të mëngjesit të djeshëm vendos një sasi tritoli në pjesën e përparme të lokalit. 28 vjeçari vjen me një biçikletë dhe mban kapuç për të mos u identifikuar. Dëmet nga shpërthimi ishin mjaft të mëdha në banesën e pallatit ku është lokali, ku pati edhe disa të lënduar. Një ditë më pas, policia ka pragosur 28 vjeçarin, i cili është me precedent të theksuar kriminal, i dënuar edhe më parë për vjedhje dhe për gjithashtu prodhim dhe shitje të narkotikëve. Kur edhe për pakor bën 24 orë nga vrasja e hekuran bilës 40 vjeçari që u ekzekutua mbrëmje te komuna e Parisit me një pistolet silenciator, ende nuk ka asnjë të dyshuar nga ana e forcave të policisë. Kamerat e sigurisë në zonë mund të jenë decizive për zbardhjen e kësaj ngjarje, ndërsa ai edhe pse ishte i dënuar me burgim të përjetshëm duke përfituar nga gjyqtarja e Krujës Nkelejda Hoxha dhe vendimet e saj, ka arritur që në 2019 të jetë i lirë. Mbrëmje te komuna e Parisit kishte shkuar për të takuar motrën që nuk e takoi kurrë. Duke i dhënë një makinë BMW X6 me targa angleze e duke folur në telefon me kufje Bluetooth,
teksa shkonte të takonte motrën e tij në dyqanin pranë një qendre tregtare në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Kështu e ekzekutua me plumb në kokë nga një armë MP5 me silenciator 40 vjeçari me origjinë nga Kuksi, Hekuran Billa, alias Herland Billa. Ka qenë pikërisht kjo rruga e përshkuar nga viktima Hekuran Billa për pak përpara se të ekzekutohej. Fillimisht 40 vjeçari ka evidentuar atentatorët, ku në përpjekje për t'u larguar me automjetin e tij tip BMW X6, nuk i ka shpëtuar breshërisë së plumbave që i morën jetën. Automjeti i tij, i cili u qellua në xhamin e përparmt, përplasi edhe disa automjete të tjera parkuar pranë qendrës tregtare, një skenë përsëritur në atentate mafioze. Pas ekzekutimit mafioz të Hekuran Billës, atentatorët kanë zgjedhur pezën e vogël për të djegur makinën e përdorur prej tyre për t'u larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Automjeti tërësisht i shkrumbuar është gjetur nga uniformat blu rreth 30 minuta pas ngjarjes, ndërsa në brendësi të saj është gjetur edhe arma e zjarrit tip MP5, e cila mendohet të ketë kryer edhe eliminimin fizik të 40 vjeçarit. Një ditë pas ngjarjes, në vendin ku u doq automjeti, ka vetëm mbetje të makinës, mes të cilave dhe kjo gjysmë stem benci, ndërsa autorët mendohet të jenë larguar nga këtu me një automjet tjetër. Automjeti i shkrumbuar ishte një Benz i vjedhur në Kukës me targa të një Renault i vjedhur në Lezhë, brenda të cilit u gjet dhe arma e krimit. I dënuar me burgim të përjetshëm në Angli për vrasjen e Prel Markut në 2006 dhe plagosjen e 3 shqiptarëve të tjerë, mes të cilëve dhe pronari i klubit të natës në Shqipëri, ku ishte arrestuar në 15 nëntor 2007, Billa çuditërisht kishte mundur të thyente me korrupsion qelit e burgut, duke fituar lirinë në shkurt të vitit 2019. Së fundmi, ai kishte tentuar të niste dhe një biznes për dhënien me qerat automjeteve, të cilin nuk mundi ta vinte në jetë. Kamerat e sigurisë në zonë janë elementi kyç në këto momente që mund të çojë hetuesit në gjurmët e autorëve. Hekuran Billa duhet të ishte në burg dhe jo i lirë. 40 vjeçari ka lënë qelinë e burgut të Fushkrujës në shkurt 2019, pas një vendimi të marrë nga gjyqtarja shumë e përfolur në Krujë, Enkelejda Hoxha. Në vendimin gjyqësor që zotëron Report Televizion, rezulton se kjo gjyqtare në 22 shkurt 2019 ka vendosur t'i falë 5 vjet e 2 muaj e 11 ditë burgim Hekuran Billës, duke e lënë të lirë me kusht për një periudhë 5 vjeçare. Kushti që gjyqtarja ka paracaktuar për Billën ishte që ai të punonte si korrier dokumentacioni pranë studios ligjore Duka në Tiranë, studio kjo që Billa e kishte kontraktuar si përfaqësuese ligjore për të mbrojtur në gjykat. Por si rodhi situata deri në këtë fazë, që solli dhe lirimin nga qelia të Hekuran Billës, dënuar në Angli me burgim të përjetshëm për vrasjen e Prel Markut dhe plagosjen e 3 shqiptarëve të tjerë, mes të cilëve dhe pronarit të një klubi nate. Sipas dokumentacionit, Billa është arrestuar në Angli një vit pas vrasjes, në datën 15 nëntor 2007 dhe në 14 tetor 2008, gjykata atje e ka shpallur fajtor, duke e dënuar me burgim të përjetshëm për 3 vepra penale. Më pas Billa është deportuar nga Anglia në Shqipëri me qëllim vuajtjen e dënimit me burg përjet në vendin tonë. Në 13 maj 2014, gjyqtari i Tiranës Altin Abdiu ka vendosur të pranojë njohjen e vendimit anglez, duke njësuar burgimin e përjetshëm në Shqipëri. Por ky vendim, në muajin korrik 2016, është rrëzuar në apel nga treshja e gjyqtarëve Fatmira Hajdari, Lefter Jahja dhe Shkëlqim Mustafa, duke e dënuar Hekuran Billën përfundimisht me 25 vite burgim. Pas këtij vendimi, Billa është burgosur në Fushkruj, ku nga ky burg ka filluar të depozitojë kërkesat për lirim nga qelia. Kërkesa e parë për ulje dënimi me 90 ditë në gjykatën e Krujës është pranuar nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha më 25 maj 2017. E njëjta gjyqtare, brenda një dite, më 25 maj 2017, ka marrë në shqyrtim një kërkesë të dytë të depozituar nga Hekuran Billa, duke vendosur uljen e dënimit me 24 muaj burgim. Ndërsa në 14 shkurt 2018, ditën e Shën Valentinit, gjyqtarja Enkelejda Hoxha ka vendosur të njohë Hekuran Billës periudhën e paraburgimit nga data 15 nëntor 2007 në Angli deri në datën 20 korrik 2016, ku vendimi për dënimin e tij me 25 vite burgim ka marrë formë të prerë në apel. Pra në total, kjo gjyqtare i ka ulur dënimin me masën e 9 viteve, kjo që gjyqtarja argumenton se Billa ka qëndruar në periudhë paraburgimi.
Pa kaluar shumë muaj nga ky vendim, në 21 nëntor 2018, gjyqtarja Enkelejda Hoxha ka vendosur t'i njohë amnistinë e vitit 2016 duke i ulur dënimin në 1 vit burgim, ndërsa në muajin janar 2019, Hekuran Billa sërish ka fituar një ulje dënimi me 90 ditë, po me firmë të gjyqtares Enkelejda Hoxha. Një muaj pas këtij përfitimi të radhës, Hekuran Billa nëpërmjet avokatit të tij Aldo Tabaku, në datën 22 shkurt 2019, ka fituar prej Enkelejda Hoxhës lirimin me kusht, e cila i ka falur 5 vjet e 2 muaj e 11 ditë burgim. Në të gjitha këto vendime, prokurori Bujar Memia nuk ka paraqitur ankimim në gjykat, duke bërë që vendimi të hyjë në fuqi menjëherë dhe duke mos pasur asnjë mundësi të kthimit në burg të Billës. Për gati 1 vit e gjysmë, Billa ka qëndruar i lirë në rrugët e Tiranës, ku në letra figuronte i punësuar si postier pranë studios ligjore Duka në Tiranë, por në janar të 2020-s, Hekuran Billa kishte hapur dhe një biznes në Tiranë për dhënien e makinave me qera. Ndërka që Report Televizion ka mësuar se Inspektorati i Lartë i Drejtësisë ka firmosur urdhrin për kontrollin e të gjithë procesit dhe dosjes së drejtuar nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha që ka çuar në lirimin e Hekuran Billës pas lajmeve se ai ka qenë i dënuar me burgim të përjetshëm në Angli. Ndërsa do të flasim për të tjera informacione, Report Televizion ka siguruar pamjet kur Hekuran Billa sapo është qelluar me silenciator në xhamin e parë të makinës me timon anglez. Menjëherë makina BMW X6 është përplasur me automjetet e parkuara pranë qendrës tregtare, ndërsa tentatorët sapo kanë qelluar pas zbritur nga makina janë larguar duke ecur mbrapsht dhe duke u larguar nga unaza e madhe. I pari që afrohet është shoferi i njërës prej makinave të përplasura, si dhe 2 kalimtar të rastit që fillimisht kanë menduar se bëhej fjalë për një aksident masiv. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar në lidhje me protestën e maturantëve, të cilët pretendojnë pra dhe që kërkojnë të bëhen student, duke deklaruar se ne do ta dyfishojmë buxhetin dhe do ta anullojmë ligjin e arsimit të lartë, do të ofrojmë stazhe për 10.000 student çdo vit. Bashkë me të rinjtë e treja të këtij vendi do të ndërtojmë një qeverisje normale që ofron mundësi për arsim cilësor, punësim dhe një jetë normale me mundësi dhe dinjitet për të gjithë, tha kryedemokrati pasi ka takuar maturantët e Beratit. Të plot reagimin e Bashës keni mundësi ta lexoni në çdo kohë tek shqiptaria.com. Edhe pse jemi në vitin 2020 dhe po pretendojmë të futemi në Europë, ka ende fshatra në Shqipëri që nuk kanë rrugë, ujë e drita, kushtet minimale për të quajtur një jetë normale. Një fshat në periferi të Lezhës ka mbetur i izoluar pasi nuk ka as rrugë dhe as ujë, ndërsa banorët e Mërqisë, edhe pse ndodhet vetëm 5 kilometra nga Lezhë, vuajnë edhe mungesën e ujit të pishëm. Vetëm 5 kilometër larg qytetit të Lezhës, fshati Mërqi është lënë në arrez. Banorët e fshatit Mërqi jetojnë si në mesjet. Rreth 500 banor kanë mbetur të izoluar për shkak të mungesës së rrugës dhe të njohura. Problemet tona këto janë që kjo rrugi hera kryesore. Ja ka lanë shoshit gronin në asfaltat që nalt makina se s'ka mujt më ullë të poshtë. Baktin i ullë pasarel me kama në bërë, sa me kalu i njeri. Ashtu urës e ta. Ashtë 30 vjetë e prishme. E bojmë na jip një votën sot se e bojmë na. Kush e bani? Kurën ta ban? 30 vjetë që rrugë. Sigurimi i ujit të pishëm është kthyer në një mision të vështirë për të gjithë fshatin. Ujë pishëm nuk kella. Vina në ku, bile ka kanë perfekti herë, i thamë perfekti. Ai pa thanë se në qosë nuk pohat deri vjetë të ri, ma leni fajnë monsa. Ujë pishëm, asa ne, s'ka ujë pishëm kërkonër. Jenë pusete, jenë skandal, s'ka asi sen, asi gjanë kërkonër. Ujësillësi i ri është ndërtuar në vitin 2007, por edhe ai pak ujë që rrjedh në Qezma është i ndotur. Banorët thonë se premtimet e bëra gjatë fushatave elektorale nuk janë mbajtur. Me të tjera zhvillime të rëndësishme të aktualitetit në vend, na njeh një blok informacione shkurt.
Kryeministri Rama përmes një video mesazhi në Facebook ka përgënjeshtruar kryedemokratin Basha, i cili u shfaq pranë disa bizneseve që ankoheshin se nuk kanë marrë ende pagën e luftës. Rama ka ballafaquar deklaratat e biznesmenëve pranë me të dhënat e tatimeve, ku rezulton se ata janë përfitues të dy paketave financiare të akorduara nga qeveria. Politika nuk është lojë me njerëzit, tha ai në mesazhin për Bashën. Pas biznesit të vogël, kryedemokrati Basha takoi fermerët në Berat. Sipas Bashës, pandemia ka thelluar krizën ekonomike dhe karantina shkaktoi një dëm të madh tek fermerët, që u detyruan të hedhin prodhimet. Basha akuzoi qeverinë se i ka braktisur në ditët më të vështira, ndërsa premtoi se kur të vijë në drejtimin e qeverisë, do ta nxjerrë bujqësinë nga kriza. Kryeministri Edi Rama ishte në Marikaj të Vorës, aty ku nisi puna për ndërtimin e dy shkollave nëntëvjeçare, të cilat u shkatruan nga tërmeti. Rama tha se shkollat do të jenë me standarde evropiane, ndërsa firmës ndërtimit i vuri afat që shkollat të mbarojnë më 26 nëntor 2020. Gjatë ecjes në këmbë, kryeministri u përshëndeti disa të moshuar, të cilët i porositi të mos neglizhojnë masat për Covid-19. Policia ka sekuestruar 300 rrënjë kanabis sativa, ndërsa në pranga janë vënë 2 persona dhe një tjetër është shpallur në kërkim. Kontrollet e policisë u zhvilluan për disa orë në këmbë në fshatin Biz të qarkut të Durrësit. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka vendosur të konfirmojë në detyrë gjyqtaren e gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Etleva Deda. Ajo ka punuar për 10 vite te krimet e rënda, ndërsa me shkrirjen e kësaj gjykate Deda kaloi tek gjykata e posaçme. Gjykata e Tiranës ka vendosur të ekstradojë në Gjermani taxhikun e akuzuar si pjesë e një celule të ISIS, Komron Zukurov, i cili ishte i afërm i bashkëtuesit së ish deputetit demokrat Aslan Dojani. Ai do të përballet me drejtsinë gjermane me akuzën e pjesëmarrjes në organizatë terroriste. 3 aksidente janë shënuar në Korçë, Vlorë dhe Durrës paraditën e sotme, ku 2 persona kanë mbetur të plagosur. Në kryqëzimin e fshatit Kamenic në Korçë, një mjet është përplasur me një motor. Drejtuesi i këtij të fundit ka mbetur i plagosur. Ndërkohë në Vlorë, një makinë ka përplasur një person me biçikletë në rrugën Transbankanike. I aksidentuari është dërguar në spital në gjendje të rëndë. Në Durrës, një 28 vjeçar i cili po drejtonte makinën në gjendje të dhëur, ka goditur automjetin e policisë, por fatmirësisht pa të lënduar. Më shumë se një muaj nga zbulimi i laboratorit të drogës në Fier, policia ka arrestuar pronarin e banesës që kishte përshtatur si vend për përpunimin e lëndës narkotike. Në kuadër të operacionit të koduar laboratori, policia arrestoi Aleksandër Kapaj, 53 vjeç, ndërsa më herët u arrestua djali i tij, Angelo Kapaj, 22 vjeç. Ndërkohë vazhdon të jetë ende në kërkim kosovari Ibrahim Faredini, i cili mësohet se ka financuar këtë laborator droge. 300 tregtarët e Zdralës në Shkodër kanë zhvilluar një protestë duke kërkuar që Këshilli Bashkiak të miratoj faljen e taksës vendore të propozuar nga kryetaria e bashkisë Voltana Ademi. Këta tregtarë shprehin se pandemia e Covid-19 ka ndikuar në situatën ekonomike dhe shumë prej tyre janë në prag falimentimi. Punëtorët e uzinës së naftës në Ballsh janë mbledhur në një tubim ku kërkuan rivënien në punë të uzinës. Kjo është disa herë që ata protestojnë pasi puna është ndërprerë për 8 muajsh. I bëjmë thirrje qeverisë dhe ministrit Balluku të vitë të na dëgjojë për kërkesat tona, thanë ndër të tjera naftëtarët. Do të flasim për informacionet nga kultura, ku shkrimtari i mirënjohur shqiptar Ismail Kadare është vlerësuar me çmimin Proza në Ballkan për vitin 2020. Këshilli vlerësues i Festivalit Ndërkombëtar të Letërsisë që zhvillohet në Maqedoninë e Veriut, në motivacionin vlerësues për shkrimtarin, thotë se Kadare vazhdimisht gjatë një gjysmë shekulli krimtari i ka befasuar njohësit e letërsisë me përpunimin e lartë letrar në tema në cilat bashkëveprojnë Lokalia dhe Universalia, ndërsa Ismail Kadare u përgjigj me një letër falënderuese. Report Televizion ka zbuluar për herë të parë pas më shumë se 5 dekadave një qytetërim antik në Shqipëri. Grupi i xhirimit teksa përgatiste një reportazh për Belshin turistik në zonën e Rasës ka filmuar rënojat e termës romake. Report Televizion zbulon për herë të parë një qytetërim antik në Ras, 3 kilometra larg qytetit të Belshit. Nga një punim toke për kultivimin e duhanit, një familje e zonës ka zbuluar këtë rënoje antike, të cilat nxjerrin në pa banimin e këtyre zonave që në shekullin e dytë. Pas filmimeve, Report Televizion kontaktoi me Institutin e Arkeologjisë. Ky vendbanim sipas tyre nuk ekzistonte i regjistruar apo i njohur për ta, as në hartat e ekspeditave të kryera ndër vite.
Teksa pan disa prej filmimeve, ata thanë se ky zbulim është një term antike e shekullit të dytë, e panjohur për sytë e publikut deri në mbritjen e grupit tonë të xhirimit. Terma sipas arkeologëve ngjason me ato të Butrindit dhe të dy rrahut të vjetër, sot Durrësit. Ky zbulim do të sjellë për herë të parë ndërtimin e një guide arkeologjike në Belç, i njohur deri më tani për liçenet dhe vendbanimin i lirë në malin e Gradishtës, zbuluar nga familja Ceka, arkeologu Hasan Ceka, e vazhduar mëtej edhe nga i biri Neritan Ceka. Sipas filmimeve të bëra nga kamera e Report Televizion, baza e rënojave fatmirësisht të padëmtuara janë kolona cilindrike rrethore me qeramik, pllaka qeramike për shtresën e ndërtesës dhe themele me gur. Ajo çka mbetet pas këtij zbulimi është ndërhyrja e institucioneve si Ministria e Kulturës apo qeveria, që ky zbulim i rrallë të mbrohet e të marrë vlerat që meriton për të kthyer në një atraksion turistik për zonën. Së fundi Belçi është kthyer në një qytet turistik për 85 liçenet që ka në zonë, por ky zbulim pritet të sjellë një tjetër risi të turizmit, atë historik dhe arkeologjik. Teksa trashëgimia zbulohet në Shqipëri, një pjesë tjetër dëmtohet. Presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ka reaguar duke dënuar me forcë aktin barbar taleban dhe antikombëtar të shkatrimit të njërit prej monumenteve të parkut arkeologjik kombëtar të Apollonisë. Ato që Meta quan pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme e fondit të dhyer të trashëgimisë kulturore kombëtare, i tronditur nga kjo ngjarje e rëndë, ai ka apeluar me forcë nisjen e një hetimi të menjëhershëm, ndërsa ka bërë thirrje për nisjen e projektit të restaurimit dhe forcimin e masave për mbrojtjen e monumenteve të kulturës në të gjithë vendin. Reagimin e plotë të presidentit Meta për këtë çështje e gjeni tek shqiptaria.com. Përveç reagimit të plotë të presidentit, tek shqiptaria.com gjeni edhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Për ju që po na ndiqni nga interneti apo celulari, aty gjeni video të programeve tona duke klikuar edhe tek faqja zyrtare e Report Televizion në YouTube Report TV. Me njëherë pas pak vjen kolegi Anduel Andreu me emisionin pa protokoll, ndërsa bashkë ndajemi këtu. Shikim të këndshëm dhe mirupafshim.